Na kena me konë veç vendi funit, na s'kena me mujtë me shqit asë më kushë me bo, na jena veç konsumatorë. Sepse dosh me pas edhe pozicionin geografik për me pas pozitjet. Për me përfitu unë e ti. Për me përfitu unë e ti qytetarë, ti të shme pas kanalin që ti abjen gazin. A di sa rrim lejmë asot, gjdo dit? E di, pa di pse blen rrim. Del mërçaj ka bo mas pari prodhusit vendor që ka bo se din. Se ka qenë treg lirë prodhusit vendor, alon gjykata është në qeverin. Besim veçaj, kërë ka kryeministër Hashim Thaçi, kërë kam pas pushtetin ata, kam shit 26 milion kecin. Edhe kompanisë turke i kanë thonë që këti, kur shansë nuk kime hintin me dalë në humbje. Se na edhe ti kur nuk kime ble rrim edhe kur të batë rrim ma shtrejt, na kena me ble rrim. Për që ta ble rrim. Propaganda. Jo më rëvë dokumenti më është kontrata që unë shkru. Kontrata në anglisht në Ministrinë e Ekonomisë e gjeni. Mirë, e gjena kontratë nga zherë, për duke dojnë në ministrinë tjetër. Është një obligu. Edhe pse s'po është bëjnë ta. Po më vetë një pse po blenë rrim. Se po pagujmë arbitrash për të. Po së është e vërtet kjo. Nuk i kapacitet me prodhu rrim. Po qashtu është. Po ke kapacitet për veti, le më me shqitë rrim. Çështja është nuk i kapacitet të prodhimit. Nuk i kapacitet të prodhimit. Nëse vërtet a ndryshme, unë ja përgjithësi publike. Ti blen rrim se nuk i kapacitet të prodhimit. Faleminderit. Tema tjetër. Edhe se tema tjetër. Na po flasim për shifra, veç edhe një qare. Për shifra që kapin miliona euro në ditë e që s'blet fare rrim a Kosovë, po blet jashtë Kosovës. Pra, ti ka flet për diçka tjetër? Jo, për nuk kam ka folur është njëta se. Po flas për shifra ditore, Gaxheri, veç për gjatë një dite sa pagun Kosova rrym. Po, e lërë ma sepse ti e ke ato me kontrat. O, jo. A mundem vetë një pyetje me ta botë vullnat. Vullnat, më fal, jo, Gaxher. Po jo, vullnat, jo. Gjema pra kontratën e gjena ditën e nesërme të sfidoj me ma gjithë qatë kontratë edhe me po që te pas kemi rë. Po dhe publikisht të sfidoj ti me mbind mu që na pagujnë asot rrëm si pasoj një kontrate, jo si pasoj e prodhimit të cilën e kena. Vazhdojnë, a zëtri Gaxheri, deputeti zgjedhur i vetëvendosur Agim Batiri ka bërë një deklarat skandaloze djenë në DTV Media, duke pretenduar se SBA mund ta likuidojnë një lider politik. Duke folur për raportit e Kurtit me SBA-n, ai tha se SBA-ja është në gjendje me likuidu një kryeministër të shtetit që shkon kundër interesa amerikane e lere më një kryeministër. Kush e likuidon? Amerika, ka me likuidu dikon, që me qëfar konspiracione... Jo, kjo është rrezikshme, zotëri Vullnet. Është kjo që ka pas... Batiri që ka folë e rrezikshme. Jo, deputeti Kuvendit Kosovës... Që ka thash në deshtash për deputetet e Kuvendit Kosovës? Që si alaudim... Që ka thash për sa deputetet? Që ka thash pelojnë, këtë për marë si 200 mu deklaru kjo, a? Preto vëlla se nuk po bën që shtë po del kundër vetës. Nigo, veç një sekund, këta lloj njerëzve si Kurti, si Agim Batiri... Më falë veç pak, me aludu që Amerika vret, kryetar shtetësh edhe kryeministra. O pra, kjo është të mërshme për neve, sepse po Amerike na s'kishim qenë këtu në studio të full, duhet me ditë adin këtë formu abeti, shumë i thjesht është, e para, e dyta është kë që me burthomat kumblave ka pas me ja u bo ngrohen atje Mitrovic, me Puqurka ka pas me puncu 10.000 veta. Se ka një prostin. Se ka një prostin, 8 vjeta? Qëfar rosti dënë? Ska qenë atërë në... Adin, nuk është... Shiko, pra ndaj ne duhet dim kë e votojmë, qëfar personi votojmë. S'ka rëndësit e ne mo partit, se partit janë gjitha shqiptare. Duhet këtë konsekuenca... Votojmë projekte dhe njerëz. Sepse me gjitha të deklarat dzitja, ku ta di unë, Regja, e s'kemi vazhdojmë? A vazhdojmë të kemi Regjaj? Amerika ka me kushtetut ndalume me i vra president të shteteve tjera. Po, ama jo mirë rëndy. Ka i vjen kjo ide ati pasurkës për mire ka... Qa folkë? Ka ndalume me kushtetut. A ka arrestu? Nuk u zonë me vra president të shteteve tjera. Mirë dhe, kjo tha jo mirë rëmby, mirë e kiko. A i mundet me nëse jam të akuzum për drogë, për terrorizm, për ato, a i mundet me arrestu nëse ka qasje, por me i vra nuk ka drejtë. Kjo është ma e din krejt bota. Folët për likuidim, zotëri Regjaj, kanë dalën arrestime, burgosja dhe likuidimi kanë dalën. Që e kanë ndodhë ata? Kush e ka thonë, Agim Batiri... E qysh, pra pozicioni Kosovës për ty është sikur i Irani, pra për me Amerikën. Vesh po tham, a ka ndodhë? Ka vra Amerika, Izraeli. Fix. A pa del, dëshirë së rëndit që po falë brëse i ma. Rruga gjatë po del. Jo, po... Por me gjitha të qëfar kontekste ka thëna, mund ta kemi qartë të kranë. Kontekstin, a mundem veç një minut pa folë që ka 4 për njerë, të lutë. Ka folër për geopolitikë në base. Jo, nuk ka folë për geopolitikë. Po e lezënë për me zonët... Po shumë shqetsusë. Gaxher, po valë pak ma shumë kontekst. Edhe këthejmë të analiza jote. Pra thot, qysh me ndonë një që me kanë dikush
kundër Amerikës edhe mundet me ka në qeveri. Asnjëherë, asnjëherë. Ata janë në gjendje kur është interesi Amerikan edhe kryetarin e shtetit me likuidu. Siç edhe ka ndodhë, ju e dini, e lejmë një kryeministër, kështu bukfalisht shprehje. Okej, sikur pra të ishte... Albin Kurtin e ka fjallën. Po, sepse, pi u them, sepse është kuptu që është kundër interesave strategjike amerikane kjo qeveri. Del ambasada amerikane, thot ne jemi pro dhe me popullin e Kosovës, por nuk kemi bashkëpunim me këtë qeveri, që shpëdon mu me të thonë ma kjartë. Edhe këta tashmo e kanë kuptu këtë gjo, që populli ka fillu me kuptu që këta njerës që përna udheqin janë kundër interesave amerikane. Aj që është kundër atyre interesave, është kundër Kosovës edhe Shqipërisë bile. Nëse kish menu ndryshe, zotri Krasniqi, pse për arsit tonë pranë këtë formë? Nëse kish menu ndryshe, zotri Batiri, prej asaj që për thot zotri Gaxhirri, pse për shprejt kështu atarë? Stil. Agim Batirja? Po dhe? Agim Batirja dhe qëtë se më valë, Agim Batiri full, që për kuptan... Ama është deputet i Kosovës. Kjo mund të edhe me busë një kalë gjithë shka, e ka pozicionin, ma të rëndësishëm, apo kuptan. Refuzaj me komentu kësi. Jo, aha, okej. Zotri Rexhaj, do doja me pas një koment tonin, në lidhe me qëtë deklarem, u bo një jetë e jotë jam politik, që kjo qasë që shpo do këtë? Me cilën deklarat? Të Bahtirit? Po. Unë besoj që keni nevojë ma shumë kohë me analizu, me këshyrë, tani me thonë që më së gotë. Pajto me vullnetin, se javlen me full për deklarat atina. Imaginoj, akterët e vetë vendosjes, po i quajnë terrorist ushtarë të UÇK-s, që sot janë dë njerës që prapë vazhdojnë kontributin ndaj këtij shteti, ndërsa ata, falë tyre, e kanë lirin, edhe i gëzojnë edhe rogat të cilat i kanë pa asë një lloj merite. Si për shembull Ardiana Matoshi, që shëka Ardiana. Apo kuptën, ato këto janë sand anomali që një popullit normal nuk bën me ndodhë këto gjona. E qunat njerin aty që është fermer, i thot këta langareca... Adriana ka që terrorista, UÇK-na? Kjo së normal. UÇK-na? Akterët të cilët po mirën sot me këto çështje,